lutja me emrin e madh të Allahut. Zoti i madh ka emra të bukur, emra të mrekullueshëm. Po është një emër që quhet emri më i madh i Zotit. Emri më madhështor i Zotit, që nëse njeriu i lutet Zotit me të, Zoti nuk e kthen lutjen mbrapsht. E një ditë pejgamberi alayhisalatu sallam me njërin prej sahabëve po lëviznin në xhami dhe qëndroi pejgamberi alayhisalam. Një njeri po falte namaz. E ky njeri që po falte namaz para selamit po thoshte: Allahumma inni es'aluka bi annaka anta Allah la ilaha illa ant wahdaka la sharika lak al ahad as samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfir li. Ndërkohë që personi e bëri lutjen dhe pejgamberi alajhissalam e dëgjoi, i tha: ky sapo u lut me emrin e madh të Allahut, që kush i lutet me të, Allahu lutjen nuk ja kthen, Allahu lutjen nuk ja refuzon. Cili është emri i madh i Allahut, diskutim i gjerë dhe prej kohësh mes dietarëve të mëdhenj të Islamit. Po e rëndësishme, nëse ti e bën gjithë lutjen, e ke brenda aty. Allahumma inni es'aluka bi annaka anta Allahu la ilaha illa ant al ahad as samad alladhi lam yalid wa lam yulad an taghfir li. E ke duan, e ke emrin e Zotit brenda.